Banorët e Ishkampit dhe Lagjes së Re në zonën e Tërovicës në Lezhë rrezikojnë izolimin si shkak i shembjes së rrugës. Çfarë do të bëjmë për ne? Hapeni kanali herën katër jetë, japeni sin portale. Segmenti rrugor pranë Ishkampit ka pësuar gërryrje në vendin ku janë vendosur dy tumbina pranë kanalit në formure dhe kalimi aty është mjaft i frikshëm dhe i rrezikshëm. Banorët thonë se kjo situatë vjen prej gati 2 vitesh dhe asnjë mas nuk është marrë për të dhënë zgjidhje problematikës. Ata shprehen se nga bllokimi i tumbinave po përballen dhe me përmbytje të vazhdueshme sa herë ka rreshje shiu. Shifni urat që rrezikohet jeta e fëmijëve. Shife mirë, a është rrezikuar ura nuk i bën kush mbrapa. Un kam 3 fëmijë që çoj për ditën në shkollë vë. I tu kalon makinë nuk dinë se ku bën. Na, shife na. A vën kush dorni këtë vendi do? Kod 130 vjeç që hap kanale shop jo sa bon. Ato kanë algoritmin bon. Ur janë hangër para të vjedh fondet zoti e kanë futur lekë në xhep. Kto kur patar një skavator për me vota pastrime kanale zoja, krijoi shemjen kjo edhe u shem. Edhe nuk e goditi askush më. Edhe tash kjo është shem. Lenë që nuk len ujit me kalua dhe kena toka që në rrinë për mëtë në ka 7 muaj, 8 muaj në mes të gungshtit me ra pak shumë shije për mëtë dhe në asil mrapsht në ndash me kulose, në ndash me mjeljet, në ndash me zjetha. Por kjo është edhe rrezik shmeri se ka metë vetëm asfalti siper e poshtë ashtë gole. Një njeri si se një rrugën bëna i vjen e bjen këtu afere ka përdinjet, një vjet e zy se ka atë sigurten. Edhe kjo është problem shumë i malë. Por asi njëri s'ka ardha si njëri sa morë me atë punë. U bonë në dy ura aty që janë është e ura kjo prapë. Na u bonë me si njërës t'izoluëm, si kur mos me interesu askujt. Por kjo s'il edhe pasoja për kena këto të i cindu lëmë tokë që i zjedhë, si 3-4 shpija, e edhe këtu rrinë dhe zjedhë mund. Banorët apelojnë për ndërhyrje, pasi në këtë situatë jetë atyre është rrezikuar sa herë kalojnë në këtë vendë.